makinën e kam suar me një tropojan i cili nuk jeton më. Pra, kur them një tropojan nuk është as i dashurim, është një familie e nderuar. Ishte një burri madh në mosh aso kohë, unë isha pa bër gati 18 vjeç, ende nuk i kisha bër. Dhe kur unë kam hypur në timon, ai tha ti je lindur për timon. Po, sepse i jap makinës si një çun haram. Kjo pa. Nuk do të thotë që unë nuk jam e kujdesshme. Se unë mbushën njëri një kohë portalet që unë kisha për aksident. Nuk ka shanse, nuk ka shanse, atë e di madhi zot, por jo, nuk ka qenë ashtu. Thjesht një djalë më doli përpara se nuk më pa, ne ishim në autostradë goxha shpejt dhe unë devijova dhe dola jashtë rrugës që mos krijonim të përplaseshim 5 makina. Një shofer tjetër do kishte frenuar gozhd, do përplaste atë, vetën dhe do vinin rresht të gjithë pas. Pa, pa. Prandaj mendoj dhe vazhdoj të insistoj që timoni është refleks. Të mendosh se çfarë do të bëj tjetri, shqyu që e pash se çfarë po bënte, ndërkohë këti bëja muhabet me gocën time, ndërkohë këti shijoja muzikën, ndërkohë shikoja dhe atë që e pash që si shten Terezi. Kështu është shofer lëku. Unë i kam dhënë makinës 16 vjeç. Wow, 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 bravo, bravo, bravo. E di më e di, se pash orë. Nuk di t'ja bicikletës, ama ma besoni çunat e Laçit dhe jo vetëm. Të vi unë aty ku jeni ju, policia nuk na kap kurrë.